Shikues të nderuar, përshëndetje. Në kuadër të debateve për zgjedhjet lokale të 22 dhjetorit, sonte në këtë studio janë të ftuar kandidatët për kryetar të komunës së Podujevës. Në anën time të djathtë është zoti Agim Veliu nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Mirëseveri zoti Veliu. Mirëseveri. Është në anën time të majtë zoti Hajredin Hyseni nga Partia Demokratike e Kosovës. Mirëseveri. Mirëseveri. Është zoti Fatmir Humollin nga Aleanca për Ardhëninë e Kosovës. Mirëseveri. Është zoti Ajet Potera nga Lëvizja Vetëvendosje. Mirëseveri zoti Potera. Zgjedhjet, faleminderit për këtë. Është zoti Zgjedhjet Maloku nga Fjala. Mirëseveri. Mirëseveri, faleminderit. I ftuar ka qenë edhe zoti Xhemail Hasani nga Nisma për Kosovën, por ai nuk ka ardhur në këtë debat. Do të keni së pari nga 2 minuta kohë që të tregoni prioritetet që keni për 4 vjeçarin e ardhshëm nëse fitoni komunën për ta udhëhequr. Zoti Veliu, fillojmë me ju. Faleminderit. 4 vjeçari i ardhshëm i qeverisjes në Podujevë, me qeverisjen time natyrisht, sepse do të fitoj me siguri, do të jetë vazhdimsi e punëve dhe projekteve që janë në realizim në të gjitha fushat, pa dallim, sepse një komunë ka nevojë për zhvillim të gjitha fushave, duke filluar nga arsimi, shëndetësia, politikat sociale gjithsesi, ambienti, kultura, sporti, rinia dhe përkrahja e madhe e bujqve dhe fermerve që është si pjesë e programit të Lidhjes Demokratike, sepse këto janë arritjet e mëdha. Ne tashmë e kemi një program të matshëm, një program të bazuar, një program që është i kërkesave të qytetarëve dhe i nevojave të tyre, dhe do të ecim krahas arritjeve që i kemi bërë deri tash me zhvillimet të sektorëve të ndryshme, ashtu sikurse kërkohet me prioritet dhe me kërkesat që janë edhe të qytetarëve, po edhe kërkesat që ne i kemi vendosur në prioritetet tona. Do të vazhdojmë ende me rritjen e hapësirave shkollore, sepse këtu kemi nevojë ende. Krahas kësaj, ne do të shtojmë numrin e kabineteve, laboratoreve dhe bibliotekave nëpër shkolla. Do ta funksionalizojmë spitalin e qytetit, sepse ai tashmë është i ndërtuar dhe është vendimi i qeverisë për themelimin e spitalit, që është një arritje gjatë mandatit të kaluar. Do ta përkrahim edhe më tutje teatrin e qytetit, sepse gjatë mandatit kaluar është themeluar teatri. Do të fillojmë për pak ditë ndërtimin e palestrës sportive në Podujevë me 2200 ulse. Do të vazhdojmë me ndërtimin e tribunave, sepse fusha e futbollit në stadiumin Zahir Pajeziti është e kryer. Jemi aktualisht duke punuar në tribuna dhe do të ketë mbështetje edhe tjera të gjitha sektoreve dhe fushave. Ishin këto 2 minutat e parë, është radha juaj, zoti Hyseni. Përshëndetje fillimisht për gjithë qytetarët e komunës së Podujevës dhe gjithë shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës. Në programin qeveris e kam bazuar nevojat dhe potencialet që ka komuna e Podujevës dhe ato bazohen në 5 shtylla, e që janë zhvillimi ekonomik dhe bujqësia, arsimi, shëndetësia dhe mirëqenia sociale, infrastruktura, urbanizmi, ambienti dhe shërbimet publike, kultura, rinia, sporti dhe turizmi. Parimet e qeverisës time dhe të jenë parimet e transparencës, llogaridhënies dhe gjithsesi zbatimi i ligjit, i cili pa këto parime mendoj që nuk ka qeverisje përparuar dhe nuk ka qeverisje e cila do ta zhvillon komunën e Podujevës. Sa i përket zhvillimit ekonomik, ne kemi parapo të krijojmë krijimin e parkut industrial, inkubadorin e biznesit, one-stop shopet, gjitha shërbimet në një vend dhe do të bëjmë një udhërrëfyes biznesi për gjithë investitorët e huaj dhe të vendorë që dojnë më investuar në Podujevë. Ndërsa sa i përket arsimit, fillimisht mendoj që arsimi duhet të depolitizohet tërësisht, duhet të krijohen kushte ambiente dhe duhet që arsimi të digitalizohet apo të modernizohet që vërtet të ketë mësim më cilësor në Podujevë. Sa i përket shëndetësisë, realisht duhet ta funksionalizohet spitali i Podujevës, duhet punohet në menaxhment që qytetarët të marrin shërbime ashtu vërtet siç e meritojnë, pra do të punoj shumë në menaxhimin e spitalit që të kenë shërbime sa më cilësore qytetarë. Ndërsa te infrastruktura do të punojmë shumë në përmbylljen e gjitha rrugëve dhe do të studiojmë, bëjmë
fizibilitetin e rrugës Skënderbell dhe rrugës Zahir Pajaziti për zgjerimin e tyre. Faleminderit, përfundoi koha juaj, është koha juaj zoti Molli. Përshëndetje për gjithë qytetarët llapian. Gjendja në të cilën është komuna e Podujevës për shkak të politikave të mbijetesës që janë zhvilluar deri më sot, ne jemi në një gjendje kur qytetarët tonë kanë humbur besueshmërinë në institucionet tona, kanë humbur besueshmërinë tek mjeku jonë, kanë humbur besueshmërinë te mundësitë e zhvillimit të vendit tonë dhe pjesa dërmose e qytetarëve kërkojnë zgjidhje duke ikur nga vendi jonë. Projekti jonë, politika jonë është që ky besim të kthehet te qytetarët tonë, besimi në administratën në shërbim të qytetarëve, shërbimi ujë, gjelbrim dhe pastërti në lagjet dhe fshatrat tona, edukimi e arsimimi në funksion të zhvillimit të ardhmës, mirëqenie dhe përkujdesje për gjithë në qytet që zgjat dorën, shëndetësi në shërbim të shëndetit, siguri që e bën të sigurt qytetarin, pasurinë dhe familjen, zhvillim të qëndrueshëm që garanton mirëqenie, bujqësi që mbush sofrat dhe tregjet me produktet tona, diaspora dhe investitorët të kthehen në promëtor të zhvillimit dhe integrimit, kulturë, trashëgimi që na kthen në qendër turizmit, sport dhe rekreacion që kthehet në stil jetese, investimet që hapin rrugë për qytetarin dhe ekonominë. Do thënë, politika është obligume që në bashkëpunim me institucionet komunale të ndërlidh krejt këto mekanizma në funksion të kthimit besimit qytetarit, në funksion të zhvillimit normal, për arsye se deri më sot nuk ka arrit për shkak të angazhimit politik të gabuar, duke mos e vlerësuar potencialin real që ka komuna jonë. Faleminderit, është koha juaj zoti Potjera. Faleminderit, përshëndetje për gjithë qytetarët e komunës së Podujevës. Në përgjithësi ne do të bëjmë një qeverisje krejt ndryshe nga kjo që kemi parë nga klani i Agimvedliut. Lidhja tyre është bërë lodhja qytetarëve. Do t'i qasemi problemeve të qytetarëve nga baza. Do të jemi transparent, nuk do ta keq përdorim pozitën zyrtare dhe paran publike. Institucioni kryetari do të jetë një qytetar i barabartë me pjesën tjetër, jo me truproja, jo me gjipa, për një kryetar i cili lëviz duke i dëgjuar hallet e qytetarëve. Ne, si prioritet, i kemi dhënë arsimit shëndetësisë dhe bujqësisë, duke menduar ta kthejmë dinjitetin e mësimdhënësit, duke munduar ta kthejmë dinjitetin e shërbyesit të civil, duke munduar ta kthejmë dinjitetin e mjekut, gjithashtu duke e mbështet bujkun dhe duke respektuar punën e tij. Ne kemi 25 zotime, që është hera e parë në llap që po i ofrohen zotime të matshme në kohë dhe të realizueshme financiarisht. Duke pas parasysh që më herët është përdorur për voda lokale, është lypë dhe u thirrë në luftë kundër thaqit edhe veselit. Tash, masi agimi e boni njënin president e tjetrin kryetar parlamenti, me këto nuk po i shiten. Prandaj, ne nuk kemi lënë onësh as zhvillimin ekonomik, as administratën, as urbanizmin, as infrastrukturën, kulturin dhe sport, mirë po gjithave do t'i qasemi në mënyrë shumë transparente. Qytetarët presin ndryshime, ndryshimi ka filluar nga Prishtina, radha është e komunës tonë. Me 22 tetor kjo do të ndodhë dhe ndryshimi është i dukshëm në komunën tonë. Faleminderit, do ta keni edhe mundësinë për replika, kujdo që ti përmendet emri është drejt jap replika, por fillimisht ta përfundojmë radhën e 2 minutat parë, është zoti Hasani. Më fal, zoti Maloku nga Partia Fjala. Fillimisht faleminderit, me lejen të përshëndes gjithë qytetarët e Podujevës dhe veçanti mbështetësit e Partisë Fjala. Programi qeverisës së Partisë Fjala është i përpiluar në mënyrë profesionale nga një grup ekspertësh dhe synimi kryesor i programit tonë qeverisës gjatë mandatit tonë 4 vjeçar do të jetë që qytetarët të jetë përfituesi kryesor dhe që ne të jemi shërbyesi i tyre. Programi ynë është i shtrihur në të gjitha fushat ku Podujeva ballafaqohet me probleme dhe ka probleme të ndryshme.
por vëmendje të veçantë ju kemi kushtuar arsimit, ekonomisë, përkatësisht bujqësisë dhe shëndetësisë. Dhe që këtu fusha të përmirësohen dhe të rimëkëmben, padyshim është i nevojshëm depolitizimi i tyre dhe ne programi ynë fillimisht do të merret me depolitizimin e këtyre fushave, po përgjithsisht Podujeva njihet si një komunë që është tej mase e politizuar. Programi ynë është gjithashtu i shtrirë edhe do të sigurojmë mbështetje të veçantë sportit, mirëqenien e qytetarëve, të cilët fatkeqësisht vetëm në zgjidhje aktualisht u ka ofruar këtë qeverisja deri tanishme ka qenë largimi nga Podujeva, ku kemi pasur shumë të rinj që janë larguar viteve të kaluara nga Podujeva dhe kanë emigruar jashtë vendit. Programi Partisë Fjala do të zbatohet edhe në infrastrukturë, mbrojtje të ambientit dhe do të sigurojë një administratë funksionale në shërbim të qytetarëve të Podujevës. Po ashtu, ndër pikat të veçanta kemi paraparë edhe blerjen e një autobusi për klubin futbollistik Llapi, i cili do të jetë i personalizuar me logot e tyre dhe do të jetë i standardeve siç ata dhe meritojnë për shkak të arritjeve profesionale, arritjes sukseseve të cilat na kanë bërë krenar gjithë qytetin e Podujevës. Po ashtu gjatë mandatit tonë kemi paraparë ndërtimin e 2 fabrikave të ndryshme, njëra është për prodhimin e çajrave dhe tjetra është për prodhimin e produkteve të qumshtit, jogurta me fruta dhe akullore. Faleminderit shumë. Përfunduan këto 2 minutat. E parë qëllimisht nuk ndërhyra është koha që të përgjigjen në çështjet që ngritet, por ju lutem të cilën çështje ta ngritni mundoni që të keni fakte të mos bëjmë debat vetëm në ajër. Kështu zoti Veli u apostrofova në disa raste është koha juaj. Po për sa i takon klanit që po thekson zoti Potera, unë mund t'ju them se që komuna qeveriset mirë, drejt, në bazë të rregullave dhe ligjeve dhe në 6 vitet e fundit komuna e Podujevës i ka vlerësimet më të mira dhe si rezultat i këtyre vlerësimeve ne kemi arrit me i marrë nga donatorët e huaj 10 milion euro investime për Podujevën. Kjo për sa i takon çështjes parë. Sa i takon të dytës, unë nuk kam votuar as për njërin as për tjetrin, përkundrazi zoti Potera i ka në partinë e tij eksponent e atyre dyve, edhe ky ka qenë shërbyes i tyre në një kompani ku ka punue, se ky e din shumë mirë kujt është ajo kompani, kështu që ky është më i afërt shumë me ata se sa unë. Unë në asnjë rrethon, në asnjë variant me ta nuk jam i afërt. Ky ka qenë në partinë e tyre, ka kaluar prej saj në këtë, edhe aty është një përzierje e jashtëzakonshme që edhe ky vetë nuk e din si e çka. Zoti Potera? Për mirë qeverisën e tij, do të thotë flet auditori im, që thotë në pasqyrat financiare vjetore kem gjetë të shkeljet në të hyrat nga qeraja, të hyrat nga tatimi në pronë që nuk janë paraqitur mirë, menaxhimi dopt i personelit që nuk ka pas raporte reciproke mes drejtorive dhe nuk janë bë raporte të rregullta. Gjithashtu procesi prokurimit dhe menaxhimi i inventarit të pasurisë në komunë. Ende nuk është bë inventarizimi i pasurisë në komunën tonë. Gjithashtu ka shkelje të tjera të vazhdueshme ku më e lexojmë me radhë thotë janë shitur veturat e komunës pa marrë vendim komuna për këtë që konsiderohet e jashtëligjshme. Krejt janë në raport të auditimit. Ma mirë është me u marrë me këtë se me shpifje. Këtu është raporti i auditorit. Unë kam mirë, do të flasim për auditorin. Ju ngritet një lloj akuze ndaj zotit Veliu, morët përgjigjen e tij me një lloj kundër akuzë. A keni përgjigje për atë? Për çështjen e afërsisë me njerëz të cilët sot janë në krye të shtetit. Unë do të thotë kjo është mundet shumë lehtë më umat, më vërtetue, ne kemi qenë në institucionin e FSK-s, do të institucioni i FSK-s nuk ka lejuar ligjërisht me qenë pjesë e asnjë subjekti politik. Ti gjithherë ke qenë përkrahas i subjektit politik i PDK-s. Përpas vote si drejt qytetare që duhet me votue, ne asnjëherë s'kemi qenë. Edhe pasi e ke desh uniformën
je punësue në një kompani të tyre, ky njeri më tregon për Mos debatoni me mua, debatoni me njëri tjetrin për opinionin. Ky njeri më tregon për uniformën sikur të kish kallëzuar një luftar për uniformën në shanti më mirë. Se ti stakon uniforma me fund për ta. Edhe ti e din mirë e kujt është ajo kompani, bashkëpronësi e kujt është. Unë e di që çfarë detyrash ju ke krye. Ma ka sjell listën, unë kam qenë drejtor në atë fabrikë, ma ka sjell listën me punëtor për m'ia punësuar në atë fabrikë. Asnjëherë. Asnjë. Unë e di se kam qenë drejtor në menaxhim. A ke fakte për këtë? Nëse ke fakte, po ai na tregon fakte. Ju e keni akuzuar komunën. Ju e keni akuzuar komunën që po ju pengon në hapjen e biznesit, që nuk ka qenë e vërtetë. Unë kam pas takim me ambasadorën gjermane dhe me përfaqësues të kompanisë, ku e kam shpreh gatishmërinë time që ajo kompani të themelohet. Kjo kompani është penguar pikërisht për kryetarët. Ju e keni keq përdor dhe keni bërë tentim me atë kompani me i fituar zgjedhjet për PDK-n. Ka pas listë me emra për të punësuar? Po. Asnjëherë. Asnjëherë. Vetëm le të qet listën. Unë jam i gatshëm të përgjigjem. Asnjëherë. Do ta kesh listën të patjetër. Se unë e kom ditë e kujt është kompania, për kën kompania, e kom ditë. Kështu që s'kom bërë kërkesë. Mos ta bëjmë debatin vetëm mes ju dysh, kanë të tjerë që do të ngrisin çështje. I kanë manipuluar shumë femra llapione, shumë vajza, i kanë mashtruar, i kanë detyruar me nxjerr certifikata. Pse nuk keni thënë këto gjëra deri më sot atë? I kam thonë. I kanë detyruar me nxjerr certifikata shëndetësore, certifikata të lindjes nga 2 herë. Zoti Seni i kanë mashtruar edhe i kanë lënë faleminderit, është rradha zoti Seni. Ky është ai që ja u ka bërë. Mirë, do ta keni rastin sërish që të debatoni. Zoti Seni atyre që po i përmend. Zoti Seni. Shoku i tyre. Do ta keni kohën e barabartë, mos u bëni merak. Urna. Besoj që na kena ardhur këtu për të debatuar dhe jo për të akuzuar pa fakte. Prandaj ju thash, për çdo akuzë që keni fakte, ju lutem, unë duhet të përgjigjem. Dhe nuk është mirë krijojnë instituta edhe të dëmtojnë bizneset në lap. Kujt do të qoftë ato për të thonë se kjo kompani secili e bartni për veti për çfarë flisni. Kjo kompani është e këtij bizneset. Unë di që liderët e Partisë Demokratike nuk kanë asnjë biznes në lap. Dhe kompania që ka fajruar, unë jo veç asaj, për çdo kompanie do të ndihmoj për zhvillimin e biznesit, jam e pengue, ashtu siç ka ndodhur këtë. Mirë po, kush e ka pengu? Po thonë që zoti kryetar, Agim Veliv. Faktet si e ka pengu? Edhe problemi tjetër është, për zotin Veliv, thuhet se ka 4-5 kompani që gjithë tendera. Po thuhet faktet, cilat janë faktet? Po faktet kem për shembull tej fori i merr gjysmën e tenderave. Tenderave në lap, në 6 muaj, kem fakte. I merë që veç 11 tendera i merë bini. Për 6 muaj, në lap. Vlezët Hyseni 7 tendera. Tejfori 3 tendera. Integrali 2 tendera. A ka lidhje me zotin Veliu këto? Po gjithë janë shok të zotit Veliu. Gjithë janë shok edhe bashkëpartijak të zotit Veliu. Mu duhet të përgjigjem. Në komunën e Podujevës, tendera punë kryes janë kompanit nga gjithë Kosova. Mund gjesh kompani nga Klina, nga Ushtria, nga Ferizaj, nga gjithë Kosova, pa dyshim. Po këto kompani që po përmenden, me të vërtet janë kompani të Podujevës që punojnë dhe operojnë në Podujevë, dhe këto kompani kanë marrë punë në konkurencë të barabartë me gjithë tjerët, kanë dalë me çmime më të favorshme dhe i kanë plotësuar gjitha kushtet. Dhe unë jam shumë i lumtur që këto kompani llapione kanë marrë punë në Podujevë. Dhe do të jap gjithë punë kompanive llapione në konkurrencë të barabartë pa i shkelë rregullat. Do t'ju jap edhe në të ardhmen. Do t'ju jap. A ka lidhje se janë kompani llapione, i kanë punësuar llapianët, krijojnë të hyra llapianët, familjet llapione janë të punësuara, kurse ju po e dëmtoni biznesin me deklarime pa motura, duke thonë që ko haraq, ko këte, që komuna e Podujevës njihet prej komunave me ambientin më të sigurt për biznese në Kosovë. Dhe unë tash po du më thonë se unë nuk jam për asnjë... A i kanë marrë kundërlidhshëm këto tendera? Për taj, auditori konstaton që në prokurim ka pos vazhdimisht, gjatë 2 viteve, ka pos vazhdimisht shkelje. Dhe në prokurim, këto konstaton auditori që zoti Velive e veç se e po,
Dhe unë mendoj që ne nuk duhet asnjë kompani ta dëmtojnë. Unë s'jam për me dëmtu as ato kompani. Po kjo, zoti Veliv, thasë një kompani e cila do të ishte krenaria e Podujevës, është e Partisë Demokratike. Unë moj më thonë me sinceritetin sa e së. E ka fjallën zotit Malok. Jo, do të shtanaj, do të zhvillohet. Një sekundë. Kandidatin e LDK-s që të na sharoj lidhje me shkeljet cilat i ka gjetur Agjencioni kundër korrupsionit dhe që ka dhënë një opinion lidhur me tenderën ndërtimi i kolektorit të ujrave të zeza për gjatë lumit Demnica, ja ku e keni edhe fakte këtu. Ku janë monimi marr, po ashtu lidhje me tenderën me furnizime me fidanët e mjedrës. Edhe kjo është, do thotë keni me fakte, veç me na sharu kryetari pse Agjencioni kundër korrupsion ka bë opinion lidhur me ndalimin e këtyre tenderave. Për opinionin, çfarë thonë saktësisht ato? Po, mu edhe më janë lexuar gjithsesi. Konsiderojmë sipas raportit, konsiderojmë se shkeljet e tilla nuk duhet lejuar gjatë procesit të prokurimit. Agjencia kundër korrupsionit kërkon nga autoriteti kontraktues në rast të ritenderimit të këtij aktiviteti të veprojë konform legjislacionit të fuqishëm. Domthonë kanë shkel legjislacionin në fuqi. E kuptoj, zoti Veliu. Le të lexoj shkeljet cilat janë. Po, me lezuar edhe këtu është të shumë e gjatë, ti e din shumë mirë. Ta shtarojmë për opinionin, është më rëndësishme. Shqiptar manipulon me... Po, s'ka problem. Agjencia kundër korrupsion, pasi ka marrë pjesë vëzhguese në vlerësimin e ofertave në lidhje me këtë aktivitet, ka konstatuar se gjatë vlerësimit të tenderëve, autoriteti kontraktues ka vepruar në pajtim me legjislacionin e fuqishëm për prokurimin publik. Megjithatë, pas analizimit edhe të dokumenteve tjera tenderike, Agjencia kundër korrupsion ka vërejtur se vendimi për formimin e komisionit vlerësues është nxjerrë nga zyrtari përgjithësi i prokurimit. Veprim ky i cili nuk është në pajtim me ligjin për prokurimin publik, sipas ligjit për prokurimin publik, vendimin për formimin të komisionit vlerësues është kompetent ta nxjerrë vetëm zyrtari kryesor administrativ i institucionit, e që në rastin tuaj do duhet një vendim i tillë të propozohej nga zyrtari përgjithësi. Nuk ka koment. Vetë lexoj që tha është vepruar në pajtim. Jo, në lexova pjesën tjetër e rregullat e prokurimit. Jo. Por që është boni lëshim që vendim për komisionin vlerësues shumë mirë këtu lëshime dika cikëll auditorit që pas këtij atë mund të lexojë lëshime. Zoti Molli, ja, një sekondë. Po jo çfarë shkelje, po s'ka shkelje. Shkelje është vlerësimi. Po është vlerësimi i auditorit. Po. Vlerësim që i ka mundur komunës. Zoti Molli, pastaj mund të flisni. Zoti Molli, fjala juaj është zoti Molli. Zoti Molli, fjala juaj është. Raporti financiar është shumë dobët. Është problemi, unë jam udhëheqës politik, jam kryetari i degës të AKS në komunën e Podujevës, edhe nuk e kam rolin as të hetuesit as me po si politik e kam pa që gjonat nuk janë të shku mirë, duke mos të respektu institucionet, dhe institucionet duhet me marrë përgjegjësi për çdo shkelje, ato duhet me marrë. Unë nuk mirëna me këto. Sa i përket anës familjare, na me kretë kolegë që jem këtu, një lidhje familjare e kem, ose lidhje politike, ose familjare, ose komuna e Podujevës nuk është e madhe. Dhe në qoftë se atakohet një biznes pse ka lidhje me mua ose me dikon tjetër, nuk është korrekte. E këto gjona na do të bëjmë përpjekje që me përmes institucionit komunal, biznesmen, ekspert, me konsideruar që janë qytetarë të llapit. Pavarësisht se cilës parti politike i takojnë, edhe obligimi jonë politik është me menaxhu drejt në funksion të zhvillimit të vendit tonë. Mirë, unë s'mund ta bëj avokatin askujt përgjegjësinë për gjërat dhe akuzat që ngritni për njerëz që nuk janë këtu e bartni vetë gjithë secili. Ta keni të qartë këtë. Po të Agjencioni kundër korrupsionit në vitin 2015 ka gjetur shkelje ligjore në tenderën e ndërtimit të dy urave dhe një muri mbrojtës në fshatin Metehi. Agjencioni kundër korrupsionit ka identifikuar se komuna e Podujevës si autoritet kontraktues për përpilimet të dosjes së tenderit nuk ka dhënë vëmendjen e duhur, ku dhe janë bërë disa shkelje që bien ndesh me legjislacionin për prokurimin publik. Veprimet e auditorit kontraktues konsiderojnë që bien ndesh në nenën 27 dosja tenderit dhe nenën 36 procedurat e kohëtimit për çmimet e ligjit në prokurim publik. Gjithashtu edhe një shkelje. Nëse shkojmë me lexu gjithë faqen këtu do të na shkojë debati gjithë me këtë. Neni 26 raporti për numrin e punëtorëve jashtë listës së pagave nuk është i plot. Do të në raport të auditimit. Mirë, zoti Veli. Kryetari i komunës. Pak po bën shumë. Kryetari i komunës nuk merret me tender merret zyrtari kryesor që është i punësuar
dhe ai është i obliguar që të zhvilloj procedurat konform dispozitave ligjore. Komuna e Podujevës është prej komunave më të pakta ku ka pas ndonjë shkelje, sepse ankesat gjatë 4 viteve të qeverisjes për punën e prokurimit janë aq të pakta sa nuk e vlen edhe të përmenden, edhe nuk e kem asnjë rrëzim të procedurës nga ona e organit shqyrtues të prokurimit publik, edhe jam shumë i lumtur sepse kjo punë e mirë, edhe njerë po theksoj, komunës së Podujevës vlerësimet nga auditori i kanë sjell 10 milion euro investime. Është i kualifikuar raporti apo jo? Raporti i auditorit opinion i pa modifikuar me theksim të çështjeve. Theksimi numër 1, po ja u them cili është. Theksimi numër 1 është keq klasifikim i 14.000 eurove mjete buxhetore, që thot nga kategoria e mallrave dhe shërbime janë bo investime kapitale. Ky është theksimi më i rëndë që i është bo komunës. Zoti Seri, pastaj do kemi fjalën jo. Do me thonë mallrat dhe shërbimet i kom dëmtuar në favor të një investimi kapital. Ky qenë ka theksimi kiamet. Ditën e auditorit është një gjeshtë që zoti Veliu të thekson këtu, por unë mendoj që ky si autoriteti kryesor nuk ka bërë shkelje personale kur nuk ja ka dhënë drejtën menaxherit që ta zgjedh komisionin. Ka bërë apo s'ka bërë shkelje? Ja, ka bërë shkelje. Se menaxheri ka bërë shkelje duke zgjedh listën e cila e ka përzgjedhur. Çfarë lloj përgjegjësie ka kryetari? Ka përgjegjësi se përgjegjësinë kryetare ka drejt duhet vetëm i emnue komisionin vlerësues. Ndërsa e ka pas menaxheri e ka bërë drejt. Kjo ka qenë jo. Çështje të tjera të prokurimi, kem çështjet që janë shkel. Për shembull, shpesh herë janë porositur mallnat, ende po zhvillu procedurat. Dhe kjo është një shkelje gjithë shumë e madhe atë, dhe një çështje tjetër. Ju ka vazhduar kontrata njërit shefit prokurimit pasi ka shkuar Okej, më shkurt. Ta marrim përgjigjen, pastaj do ta kesh fjalën, zoti Veliu. Unë nuk po vlerësoj se duhet me humb kohë rreth kësaj çështje më tepër. Edhe një herë po theksoj, unë jam shumë i lumtur dhe krenar me punëtorët e mi që punojnë në komunë për respektim të rregullave dhe për një disiplinë të jashtëzakonshme financiare, e cila komunës së Podujevës i ka mundsuar 10 milion euro investime nga donatorët huaj, nga Komisioni Evropian, të cilat janë investuar në infrastrukturën shkollore. Për çështjen të cilën e tha zoti Hyseni? Jo, ai ka qenë një lëshim në rastin e ndërrimit të legjislacionit për çështjen e prokurimit, se deri në atku ato vendime janë nxjerrë nga zyrtari kryesor i prokurimit, ndërkohë kanë ndryshuar. Në këtë rast është kryetari i komunës. Po nuk ka pasojë ajo burr. Kur far pasojë nuk ka. Kur far pasojë nuk ka. Kryesor administrativ, lidhe me tenderën që përmendën kryetari, zyrtari kryesor administrativ, këtë rast është kryetari, edhe ky aprovon komisionin vlerësues për tendere. Dhe nuk është as pak e vërtetë si që thekë kryetari. Do ta përfundoj, po. Zoti Molli, ke diçka për të thënë në këtë çështje, sepse mbetet më spaku duke gjendja mosbesuese ndaj institucioneve është te qytetarët e madhe, edhe tash derisa qytetarët ikun për çdo ditë jashtë nga vendit, vetë kjo gjendje është, domethënë se shumë e madhe. Pa u hyrë në detalet vogla. Me komat 30 sekonda, regjia, sepse kështu e kemi të vështirë të kemi. Unë i kam udhëheq financat e FSK-s 5 vite. Edhe një kryetar është përgjegjës për buxhetin. Edhe buxheti është promotori i gjitha zhvillimeve dhe të tjera. Thot, kryetari i komunës së Podujevës është përgjegjës për përgatitjen dhe prezantimin e drejtë të pasqyra financiare sipas standardit ndërkombëtar të kontabilitetit në sektorin publik. Plus, në 16 llogaritë arktueshme për tatim në pronë janë të parashitura në shumë 2 milion euro, ndërsa sipas raporteve nga departamenti në tatim në pronë në Ministrinë e Financave, llogaritë e arktueshme janë 2 milion e 500.000. Shumë e paraqitur në pasqyrat financiare vetore ishte nënvlerësuar për 500.000 euro. Po flasëm për gjys milioni euro. Faleminderit. Duhet vetëm pjesën e Një sekond, para se të jap mundësinë të raportit të auditorit. Më fal. Edhe për opinionin edhe për ju të tjerë këtu. Mos u ankoni pse zoti Veliu do të ketë më shumë kohë për të folur sepse po akuzoni vazhdimisht. Po. Opinioni i pa modifikuar me theksim të çështjes. Sipas
opinionit prezentohet një pamje e drejtë dhe e vërtet në të gjitha aspektet materiale për vitin e përfunduar me 31 dhjetor 2016 në përputhje me legjislacionin në fuqi për menaxhimin e financave publike dhe përgjegjësive të ndryshme që ka. Më thonë, pasqyrohet një gjendje e vërtet pa asnjë shkelje materiale. Përfundoi koha, po. Që nuk Nisem, çdo raport auditor, çdo komunë, faqet e para gjithmonë janë vlerësimet pozitive, pastaj me vazhdu me lexu pjesën tjetër, skipse me lexu, se vetë shkelje mos flasim diçka tjetër. Do të kalojmë te çështje tjera, por para se të jap fjalën zoti Veliu, janë disa çështje që u ngritën dhe do të kërkoj mundësisht të keni fakte për këto çështje që ngritën. Po flasim për depolitizimin, në fakt për politizimin e sistemit arsimor, sistemit shëndetësor, politizimin e skajshëm të komunës. Nisim me ju zoti Hyseni, cilat janë faktet tuaja që ka politizim në shëndetësi dhe në arsim? Sigurisht në shëndetësi nuk ka ato fakte që ka politizim, po nuk e përmena, po në arsim mund të them që vazhdimisht ndihet komuna jone që ka politizim në arsim, thuaj se gjithë drejtorët janë partijak, janë partisë zotit Veliu. Unë nuk duhet të nënçmoj ata, po mund të them që ka ushtrues detyre gati deri 3 vjet drejtarëve. Me nga 1 minutë, regjia, me nga 1 minutë. Ka ushtrues detyre gati 5-6 shkolla janë ushtrues detyre me ka 1 vjet, 2-3, që mendoj që është një gjendje edhe e drejtarëve edhe mësimdhënësve janë mirë. Kemë raste pa përmend kështu, kemë raste ku janë pranuar njerëz dhe pa konkurs, që kanë pas lidhje, që është një rast të thëmë me drejtorin e zotit Veliu të arsimit, që është një rast. Dhe mendoj që këto janë fakte që ka pas politizim vazhdueshëm dhe kjo ka dëmtuar cilësinë e arsimit në vend. Depolitizimin është rasti që ceku dhe si zotri Hyseni, vajza e drejtorit e cila është psikologi pa kvalifikuar, sidomos të pas parasysh që i ka përfunduar studimet në kolegj privat dhe nuk lejohet me ligj me punu si psikologe, duke pasur parasysh gjithashtu që ka pasur shumë të kualifikuar në Universitetin e Prishtinës që kanë përfunduar studimet. Pastaj kemi shumë mësimdhënës të cilët nuk i jepen orë të plota, po i mbahen me nga 10 orë. Kemi gjithashtu në shkollat mesme që i dhonë lanë profesionale, juridike dhe të cilët shantazhohen me 4 orë profesionale. Shkollat me ushtrues detyre janë në Llaush, në Kërpime, Lagja Dëshmorëve, Batllao, Llamnik, Metehije, në Vermaloku, edhe disa që i kanë. Ne mendojmë që shkollat me qeverisjen e lëvizjes vetëvendosje, gjitha shkollat dhe gjithë institucionet do t'ju kthehet dinjiteti. Ne nuk do t'i kërcënojmë asnjë punëdhënës me ushtrues detyre, po do t'i sipas ligjit do t'i rregullohet statusi i tyre. Prandaj ne do të kemi proces rigoroz transparent në përzgjedhjen e mësimdhënësve. Çdo shkollë do të ketë kabinete, laboratore, kimi, fizik, biologji dhe biblioteka me kënd leximi. Do të bëjmë investime në pajisje shkollore për të flasim çfarë do të bëjmë në arsim këtë rast, po flasim për akuzat që ngrihen. Shujtat e nxënësve do të jenë pikë klasës së parë deri në 5. Do ta kemi çështjen e arsimit zoti, ose mund të shfrytëzosh sekonda tua për këtë çështje po. Dhe vizita sistematike nëpër shkolla, dhe vizita sistematike shëndetësore dhe hapja e qerrave të reja dhe shkolla të reja. Shkollat tona janë shkolla me stufa, janë shkolla që nxehen me dru. Faleminderit. Zoti ju mollë, shkolla juaj. Përshtyja vetëm se është në ndikimin partijak sistemi edukativ arsimor në komunën e Podujevës, është sepse është vetëm një parti që ka udhëheq prej mas luftës. Dhe kjo tas ka pas mundësi ndërtuar politika që janë në funksion të arsimimit, por më shumë kanë ndikuar në krijimin e një sistemi arsimor i cili e ka mbrojt strukturën e tyre politike. Dhe ne jemi të bindur që është kriju një vetë knasësi prej partisë në pushtet, për shkak të mos angazhimit serioz partive tjera politike në komunën e Podujevës për me dhënë shtytje pozitive sistemet edukative arsimor në funksion zhvillimit të ekonomisë. Është kriju një situatë kur vendi vetëm i punës është në arsim dhe në komunë për shkak të mos zhvillimit ekonomik. Dhe vetvetigu kjo është një presion i vazhdueshëm ndaj punëtorëve të arsimit dhe qytetarëve. Është koha juaj që të përgjigjeni zoti Veliu. Këta kolegët po harrojnë sigurisht që në zgjedhjet e kaluara ka fituar programi im.
Ka fituar programi lidhjes demokratike. Edhe këta nëse kanë prit që unë t'i fitoj zgjedhjet, e t'i emroj drejtorët e këtyre, ta qenë kanë në errësirë dikun. Dhe që unë i kam përzgjedh drejtorët në një konkurencë, i kam vlerësu ata më të mirët, edhe sot në krye të shkollave janë drejtorë të përgatitur, përveç një kualifikimi arsimor që kanë për shkollat normal, ata e kanë edhe përgatitjen tjetër që kërkohet me udhëzimin administrativ, edhe sa herë që kam, po e them hapur të subjektit tim të përgatitur, të barabartë me ata tjerët, unë do t'i emroj padyshim, ndërsa për sa i takon mësimdhënësve, çështja e mësimdhënësve është e mbyllur. Mësimdhënësit janë të kualifikuar, punojnë nëpër vendet e tyre të punës, edhe këta vetëm flasin gjëra të kota për depolitizim, sepse gjysën e listës së kandidatëve për këshilltar komunal i kanë nga arsimi. Me pas dashta me bo kësi depolitizimi, çfarë po thonë, i kishin hek pe listave, si kishin përfshi. Po flasin gjëra të kota. Unë kam një pyetje fillimisht për zotin Veliu. Këta drejtorët që janë në për shkollat e komunës së Podujevës, që janë më të mirët, që luan që gjithë më të mirët të jenë të LDK-s? Ka pas edhe të partive tjera, mirë po ata kanë gjetë vende, i kanë marrë këta, dhe ju kanë dashur dikun ma lartë, i kanë lëshuar pozicionet edhe. Kush këta? Kush? Këta që po flasin, se ai është më i ri, po e din se ai ka qenë PDK, e din edhe ai. O zoti Seli. Mendoj që deklarata e zotit Veliu do të ishte shqetësuese për krejt opinionin publik për një arsye, se zoti Veliu ka qenë ministër i arsimit. Dhe zoti Veliu kur deklaron se në rrethonat barabarta e marr partisë teme drejtorin, kjo është një shkelje ligjore për shkelje ligjore i cili vërtet kur ka në ligj në udhëzim administrativ nuk bazohet kjo. Po jo, s'jam për më bërë kallëzim, po është shkelje ligjore për një arsye. Dhe drejtor në komunën e Podujevës, jashtë partisë LDK-s, ka pas vetëm atëherë kur në përzgjedhjen e drejtorëve ka pas pjesë edhe ministria. Pe ndrimit të udhëzimit administrativ nuk mund më ndodhë më pas drejtor atë në një partije tjetër jashtë LDK-s. Ju po akuzoni zotin Veliu, por morët një kundërakuzë nga zoti Veliu, përgjigjuni edhe me këtë. Për çka? Për që ju kanë dashur njerëz siç ta zoti Veliu që t'i çonin në nivele më të larta. Unë fola si drejtor me këto ja shpjegova zotit Veliu. Drejtor, nuk është mirë na me përmend emra tash. Po jo, është mirë me përmend nëse kemi diçka. Një drejtor i jashtëzakonshëm i partisë këtyre në një fshat që kurr nuk e kam shqetësue, as nuk e kam unë. E ka krye punën deri në momentin kur këta e kanë tërheq, e kanë bë drejtor dikun tjetër. Jo, ai ka qenë. Kur nuk e kam. Jo, ai ka qenë drejtor u zgjedh pikërisht. Edhe keni kryetar partie në atë lokalitet. Ja s'është kryetar. E pas ke ndruar. Se është i mirë. Është shku manar. Është problemi që unë thash që ajo përzgjedh pikërisht kur kanë ekzistuar procedurat jashtë ingerencave kryetarit të komunës. Po, kryetarit, jo, kur i fund të kryetar. Kur jashtë kryetarit të komunës. Dhe ai drejtor kur i ka përfunduar afati, e ka ditë që zoti Veliu nuk ja vashtu. Po i jep aty. Kjo ka qenë. Po, zoti Potera. Realiteti. Unë mendoj që gjendja e infrastrukturave në për shkollat tona është jashtëzakonisht e keqe. Mësimdhënësit tanë ndihen të kërcënuar për vend e pune. Nga kush? Nga kryetari aktual. Të kërcënuar me çka? Të thotë, ne gjatë fushatave elektorale kemi vrejt shpesh herë që kanë tentuar edhe me nai majt shkollat e mbyllne për mos me bë fushat. Gjithashtu ata njerëz ta themi kështu, në rast se nuk janë të kërcënuar me dal me qenë në fushat, për shkak se kanë thonë në rast se na shohin, na merr kamera dikon ose fotografia, na largojnë prej pune. Ju mendoni apo ata vërtet? Jo, ata vetë kanë thonë me emra. Ju kanë thënë juve. Po. Pastaj ta kish mundësinë për sigurisht.
kandidatë LDK-s janë shumë femirore dhe qesharake, po vjen befasi si ka qenë ky kryetar, po ndoshta s'ka pas kandidat kundër kandidat deri më tash. Dhe unë e pyes kryetarin se a ka qenë e lejueshme me ligj mu pranue në punë psikologe e pa kualifikuar, sepse e ka përfunduar në institucion privat arsimin. Pastaj, si mundemi sipas ligjit, nëse ka persona të kvalifikuar, cilët e kanë përfunduar në Universitetin e Prishtinës, gjithmonë kanë përparësi. Dhe ka pas shumë të tillë që i kanë plotësuar. Po për shkak se ka pasur lidhje dhe ka qenë bija e drejtorit, edhe poshtë kam një pyetje. Në rregull, na pe pranojmë që ky pas ka emëruar drejtorat e tij. Po si është në rregull, nuk mund me bind me çto drejtori i arsimit nuk din shkrim lexim me kon drejtori i arsimit. Kjo nuk është e kapshme. Qytetarët e dinë shumë mirë. Dhe kanë vlerësuar. Zoti Molli? Do ta abstenosh? Është mjerim politik me vlerësuar drejtorin një partie ose mësimdhënësit një partie. Për mendimet e drejtori, mësimdhënëse janë mësimdhënës. Është drejtor, është ekspert. Tash nëse janë procedurat që janë shkel për më emërue, është përgjegjësia e kuvendit komunal dhe institucioneve me marrë edhe me dhënë llogari. Po gjendja në sistemin edukativ arsimor nuk është në nivelin që ne e kemi prit mas luftës. Që popullata jonë, nxënësit tonë me i besu vendit tonë, me i besu kulturës tonë, me i besu gjoku derdhën prej njerëzve tonë, matë shumë me qëllim për me dorë vendin tonë. Këtë gjendje është për shkak ndikimit partijak ose ndikimit politikave të gabuara në arsim. Këto tjera për mua janë. Do ta përmbyllim çështjen e polemikave me përgjigjen që do të marrim nga zoti Veliu. Punësimi i psikologës, drejtori i pashkrim lexim kërcënimet ndaj drejtorit. Po ky me vlerësu dikën se s'di shkrim e lexim është e habitshme. Jo, se më vlerësuan e kanë vlerësuar gjithë. Me vlerësu ky një drejtor shkolle është të mëshme. Është vërtet, këto janë çesharakë shkruti. Ndoshta ai drejtori i shkollës nuk din me shkruan ato shkronja që shkruan ky. Unë më thënë do shkruan që ka lidhjet atje dikun që shkruaj, është torë për ty deklaratë shkruare që jetë po. Për sa i takon arsimit, shumë mirë me lexu. Për sa i takon arsimit, ajo sigurisht që s'dina shkrim lexim. Për sa i takon arsimit, shumë keq. Shikoni, shkolla shikoni ku zoti Podujevën. Zoti Malo, vetëm shikoni. Zoti Malo, ne respektojmë derisa flasin të tjerë. Unë e presim me fakte, mos bëni çesharak. Mos ndërhyni derisa flet dikush tjetër. Po më vjen shumë keq që po atakohet në këtë mënyrë arsimi në Podujevë, sepse arsimi është në një gjendje shumë më të mirë se sa që këta e thonë. Po më vjen keq që po atakohet arsimi i lartë privat, sepse arsimi i lartë privat është i rregulluar me ligj në Kosovë, edhe çdo institucion i akredituar ka të drejtë të nxjerrë kuadra dhe ato kuadra nuk ka kurfar kuptimi të prodhohen nëse nuk mujnë me gjetë vend pune. Por për parësi ka Universitet Prishtinës. Kështu që kjo është një çështje për mua shumë nonsens. Për sa i takon arsimit në përgjithësi, punëtorët arsimor, me përjashtim këtë vit që i kem hap disa vende konkurse për mësues klase, gjithë tjerët janë të pranuar me vendime të përhershme. Kështu që nuk ka aso frike, aso lëvizje çfarë po flasin këta, po mjerisht ta nuk mujnë me manipulu arsimin për qëllimet e tyre edhe bojnë kësi akuzash që arsimtarët tonë po i indinjojnë jashtëzakonisht. Nga 30 sekonda ta përmbyllim çështjen e polemikave të pozitësisë. 30 sekonda regjia, ju lutem. U besoj që ajo që e shpjegon më shumë se çfarë gjendje është arsimi jonë është nota mesatare 2.3. Dhe gjithë duhet me të korrigjuar, nuk është 2.3. Do ta kesh kohë, zoti Veliu. 2.3. Edhe nota mesatare dhe gjithë nxënësat ato, cilët vinë dhe konkurrojnë në fakultetet të rëndësishme, kanë probleme pol kësaj gjendje që është në arsim. 7 janë pranuar nga gjimnazi i Podujevës në mjeksi këtë vit. Nota mesatare është 3 për gjitha shkollat, në gjimnaz është 4, në shkollat tjera profesionale është më ulët, mesatari është 3. 2.3. Jo. Unë e shpejmarë këto jenë shifra zyrtare, se mu vjen keq edhe në emisionin e parë, më ka ikë, pa avans qarimi. 2.3, na më
Edhe Në gjimnaz është 4, në shkollat tjera, 2 shkollat tjera është pa informum se se ke pas informatën. Kryetar është mirë me konsultue. 2.3 nota përgjithshme. Jo, nuk është e vërtet. Zëjsen, kam një pyetje, më fal, zoti Maloku, kam një pyetje për ju sepse tha që Universiteti i Prishtinës ka përparësi me një udhëzim administrativ, nuk e di cili të referoheni, në raport me ata studentë që kryjnë shkollimin në kolegje private. Çfarë logjike ka kjo, sepse kolegjet private nëse akreditohen, ka një rregull, Ministria e Arsimit është një agjenci për akreditimin e institucioneve të arsimit të lartë privat. Se kuptoj këtë logjikë. Gjithsesi, se ne i vlerësojmë edhe institucionet private, kolegjet private, po përderisa kështu është me udhëzime administrative si u bota dhe zotëri Seni, unë nuk kam çka tutje. Unë nuk po flas, unë se kam bota. Mirë, do të kalojmë te çështje tjera, do të flasim, do kanë problem edhe me ligjet, sepse po sa i përket informatës, për notën mesatare, nuk është se ka ditë që i ka ikë, po se ka pas informatën. Edhe është turp, se ky nuk jeton, po do jetë normal që s'ka shumë marr informatën. Çdo ligjor më i ulët i nënshtrohet aktit më të lartë ligjor. Nuk mundet një udhëzim administrativ me mbizotru ligjin. Nuk mundet ligji me mbizotru kushtetutën. Po këto janë probleme elementare, probleme elementare që nuk zbaton. Do të flasim për çështjen e arsimit me nga 1 minutë 30 sekonda. Zoti Umolli, ju lutem mos ndërhyni, jemi me komat, do të flasim për probleme, do të vazhdojmë me arsimin. Programi juaj për çështjen e arsimit, zoti Umolli, 1 minutë 30 sekonda kohë. Arsimimi në funksion të zhvillimit të ardhmes, menaxhimi efikas dhe qeverisja e mirë në shkollë. Rritja kulturës edukative dhe rregullimi i mjedisit shkollor, zhvillimi profesional i mësimdhënësve dhe rritja performancës së nxënësve, zgjerimi i rrjetit parashkollor në çdo shkollë paralele për parashkollor, zgjerimi i rrjetit parafillor, çerdhe publike dhe me bazë në komunitet, së paku në 4 qendra, 2 në qytet, Lluzhan, Kërpime dhe në Sfeqel. Profesionalizimi dhe meritokracia vlerësim i specializuar në punësim, përkrahje për arsimimin profesional, për të shtuar specialitetet të profileve të bazuara në tregun e punës, kompletimin e kabineteve dhe bibliotekave me këndë e leximi. Do thonë, angazhimi jonë për arsimimin në komunën e Podujevës do të jetë në këto drejtime me qëllim për me menaxhue sa më mirë potencialin tonë në funksion të ekonomisë, në funksion që qytetari jonë mi besue vendit vetë, mi besue ekonomisë vetë, mi besue komunës sonë. Këto pa pas një sistem të edukuar, të ndërlidhur mirë, duke u bazuar prej politikave orientuese nga qeveria komunale, është vështirë me mërrit të synime. Mirë, faleminderit zoti Umolli, zoti Potera. 1 minutë 30 sekonda. Si do të veprojë vetëvendosja nëse vjen në pushtet me arsim? Përzgjedhja e stafit në institucion arsimor bazuar në profesionizëm do të depolitizohet procesi arsimor në komunën e Podujevës, që nga pas lufta është kryesisht e politizuar. Vlerësimi punëtorëve në bazë të performancës, lidhja e arsimit me ekonominë, profilet në shkollat të mesme do të orientohen drejt nevojave të tregut të punës. Shkollat e mesme profesionale do të lidhen me bizneset në mënyrë që praktikat profesionale të zhvillohen në biznese me qëllim që nxënësit të aftësohen për tregun e punës. Pajisjet e shkolla me kabinete, fizik, kimi, biologji dhe teknologji informative, ku do të bëjmë furnizime me kabinetet shkollave natyrore, brenda 4 viteve do të furnizohen 30 shkolla fillore dhe të mesme, kosta e këtij projekti është 300.000 euro. Furnizimi i bibliotekave shkollore me këndë të leximit dhe libra gjatë 4 viteve do të furnizohen 40 shkolla fillore dhe të mesme, kosta e këtij projekti do të jetë 100.000 euro. Shujta për nxënës të klasës parë deri në 5-ën, ky projekt kushton 260.000 euro, hapja e qerdhë të reja gjatë 4 viteve, ky projekt ka një kosto prej afër 700.000 euro, ndërtimi i 5 shkollave të reja, ky projekt do të kushtoj 4 milion euro, rikonstruksioni të gjitha shkollave me qëllim të krijohet një ambient i përshtatshëm dhe miqësor për nxënësit, ky projekt do të kushtoj 1 milion euro. Mirë, zoti Maloku? Ka vëmendje të veçantë do të ketë depolitizimi i arsimit, ku të gjitha konkurset do të jenë transparente dhe unë nuk do ta kisha problem nëse zgjedhem si kryetari i Podujevës
të marrë si drejtor të shkollave edhe të subjekteve tjera, nëse i plotësojnë kriteret e kërkuara. Nuk është as pak problem. Për ne është mirëqenia e qytetarit edhe rritja e cilësisë së arsimit prioritet. Nuk ka lidhje a është i partisë fjala, a është i partisë tjetër, me rëndësi është që arsimi të ketë rritje të cilësisë. Pastaj programi ynë paraqet që pas 4 vitesh në Podujevë, siç është diskutimi të qytetarit, deri në arritjet e nxënësve dhe sukseset e tyre, dhe për këtë kemi parapar investim në laboratore të shkencave natyrore. Gjithashtu në shkollën e mesme ekonomike kemi si pasojë e kesmenazimit të drejtorisë së arsimit, kemi 4 paralele, të cilat çdo vit barten e në objekte të shkollës mesme teknike, e sa në objekte të shkollave fillore, për shkak të mungesës së hapësirës në këtë objekt. Gjithmonë konform me planit urbanistik, ligjeve dhe rregulloreve, ne do ta ndërtojmë një kat të këtij objekti, sepse është e nevojshme dhe unë befasohem si tash aktualisht janë shtuara disa paralele dhe kur e dim se nuk ka zgjidhje as për këto 4 paralele që kanë qenë tash është shtuar numri i tyre. Po ashtu kemi parapar ndërtimin e 2 shellëve të reja në qytet dhe 3 tjera në fshatrat Luzhan, Kërpime dhe Llapashti. Besoj që prioritet dhe vëmendje kryesore do t'i kushtoj arsimit, dhe kjo do të bëjnë në regrutimin e mësimdhënësve, sepse kjo është mënyra e vetme për depolitizimin e arsimit atë, ku në regrutim për pos këshillave të prindve që do të krijojë mekanizëm për forcimin e tyre, do të monitorojnë edhe shoqëria civile. Pra, nuk do të merret as në mësimdhënës se ka librezë partijake, po pse as drejtor, po pse vërtet është profesional, din shërben dhe do të krijon ambient dhe do të krijon të ardhme për fëmijët tonë dhe qytetin tonë. Çështja e dytë, duhet të krijojmë kushte mësimdhënësve, kushte nxënësve për mësim dhe do të punoj shumë në krijimin e kushteve, qoftë te higjiena, ku mendoj që do ta ndroj formën e pastërtisë të higjienës në shkolla, do të marr kompani private, për çka vërtet ka shqetësime edhe të mësimdhënësve dhe nxënësve në këtë aspekt. Dhe në çështje tjetër do të krijojmë palestra sportive, mundësi për zhvillim laboratore për punë nxënësve, mësimdhënësve për të çuar deri në fund mësimet dhe mësimdhënësit, sepse as mësimdhënësit dhe as nxënësit nuk mund. Dhe një çështje tjetër do të krijojë shkollën, e cila do të është në lidhje mes nxënësit, prindit dhe mësimdhënësit në gjatë mandatit tim në qytet. Ne do të vazhdojmë me rritjen e hapësirave për shkolla, sepse ende kemi nevojë, por rritjen e hapësirave do ta bëjmë konform nevojave dhe kërkesave, sepse në vitet e fundit numri i nxënësve është në ramje. Këtë vit kemi një ramje të atyre që kanë filluar klasën e parë krahasuar me vitin e kaluar, kështu që ne do ta përcjellim shumë këtë trend të lëvizjes nxënësve në mënyrë që mos krijojmë hapësira në vende ku nuk ka nevojë për të krijuar. Ne tashmë kemi identifikuar vendet ku na duhet me ndërtue hapësira të reja për shkak se ende kanë me disa më të vjetrora. Do të punojmë shumë në ngritjen e cilësisë në arsim, do të bashkëpunojmë me kompetentët, sepse këtu komuna ka rol bashkëpunues. Pastaj do të krijojmë kushte më të mira për shkollat tona, do të arrisim numrin e kabineteve, laboratoreve, bibliotekave në për shkolla, sepse në shumë shkolla kemi, në disa ende jo, ne do të punojmë shumë që të arrisim këtë numër. Pastaj ne do të bëjmë përpjekje që të krijojmë kushte për punë në ndërrim në shkollat tona, mësim gjatë gjithë ditës, edhe një vëmendje të veçantë do t'i kushtojmë përkrahjes së nxënësve dhe studentëve tanë, sikur se kemi përkrahur deri tash me bursa, kredi, po edhe talentet e ri që janë në përshujta as që mendojmë, sepse qytetarët llapian nuk kanë nevojë t'ju japim kifle në shkolla nxënësve, sepse familjet tona i ushqejnë fëmijët ashtu sikur se është mas miri, nuk janë në gjendje që ata të shkojnë edhe të presin me ja u sjell zoti Potera një kifle. Po tash e apostrofuat, po, urna zoti Potera, u apostrofuat. Kam përgjigje, ne trajtojmë çështjen e nxënësit, çështjen e mirëqenies ndryshe.
nga kryetari Nikje, prandaj s'kam përgjigje. Unë kam një pyetje për ju, zoti Veliu. Do të vazhdoni me të vërtetë që në kushtet barabarta të punsoni njerëz të partisë tuaj në arsim? Unë nuk fola në arsim, fola për udhëheqje. Ishin duke folë për arsim kur e bërë? Jo, unë fola i ndava në 2 nivele. Fola për drejtorët e shkollave, që nuk ka asnjë logjik edhe asnjë parti politike në Kosovë nuk e bën, sepse këta në Prishtinë kanë bërë mazi, i kanë pru prej komunave tjera, nuk i kanë marrë këtu të vetë, po kanë pru prej komunave tjera, a une do t'i punësoj të komunës së Podujevës në kushtet të barabarta, nëse ata i plotësojnë kushtet, pse jo, sepse ajo është programi fitues. Do të thoja që vërtet edhe në krejt Kosovën, nëse ndodh kjo, është në vërtet një gjendje e keqe dhe atëherë për katë kemë edhe një gjendje alarmante në arsim. Sepse nuk duhet më konë as kushtet barabarta, e vetëm ja që duhet të ekzistoj është profesionalizmi, menaxhimi i tij i aftë dhe profesionalizmi i tij për ta çuar përpara shkollën mësimdhënie. Mirë, do të flasim për bujqësinë dhe për shëndetësinë. E dim komuna Podujevës, një komunë me potencial të madh për bujqësinë. Zoti Umolli, nisi me ju, apo kishit diçka për të thënë? Jo, unë për me zhvillu politikat në sisteme edukative arsimor, unë kam nevojë për ekspert. Për mod ekspert të cilët i menaxhojnë drejt edhe mirë, është interes i komunës, interes qytetarëve. Okej, 1 minutë e 30 sekonda kohë për bujqësi. Për sistemi bujqësor në komunën tonë nuk është në nivelin e duhur, në përputhje me mundësitë që i ka komuna e Podujevës. Komuna e Podujevës ka burime të ujit për ujitje, kurse fushat tona nuk ujiten, për arsye se lumet tonë janë të papastër, për shkak mungesës kujdesit komunal për mos me ndy ujrat. Ne kemi një projekt për zhvillimin e bujqësisë në komunën tonë, me ndërtue plantacionin bashkëpunim me biznesin privat, duke investuar në sistemin e serave, sistemin e shtallave dhe në plantacionin e pemëve, po të njëjtën kohë këto sisteme që ndërtohen bashkëpunim me biznesin privat, me ndërtue edhe kapacitetet për punuese me qëllim që mjedrat, siç kanë metë në shiren e tregtarëve, ato mjedra me shku te përpunuesi që me qitë produktin final. Unë jam i bindur që komuna e Podujevës ka kapacitete, ka nevoja, veç për plotësimin e nevojave elementare, ka nevoja për 400 hektar sera. Këto 400 hektar sera kanë mundësi me krijuar 2000 vende të punës minimumi, ose në bashkëpunim me biznesin privat, krijojmë kushte që këto sera me ngrohjet qendrore ka mundësi më dyfishue numri punëtorëve për një mandat 4 vjeçar. Jam i bindur që veç sektori i bujqësisë ka mundësi me kriju për mbi 5000 vende të punës. Faleminderit, zoti Malok. Ne planifikojmë të rrisim subvencionet për bujqit me shumë se janë aktualisht dhe subvencionet do të bëhen në mënyrë transparente dhe do të bëhen pa dallime partijake, por do të jepen subvencionet gjithë atyre të cilët janë aktiv në bujqësi dhe jo siç ka pasur raste që s'është merr fare me bujqësi, po ka marrë subvencion. Aty nuk e di qëllimi ku ka qenë. Gjatë mandatit tonë qeverisës, përkatësisht në vitin e parë të qeverisës, është planifikuar ndërtimi një fabrike për prodhimin e çajrave të ndryshëm, siç janë kamomili, menta dhe çajrat me fruta, ku e dim shumë mirë që ka pasur në Podujevë diku rreth 8 hektar kamomil dhe 3 hektar mentë, të cilët nuk kanë pasur fatkeqësisht ku t'i shesin ato. Po ashtu një investim tjetër i madh në komunën e Podujevës do të bëhet përmes partnerit tonë slovenëve, të cilin po ashtu jemi në finalizim të projektit, dhe ky investim do të jetë ndërmjet ndonjë ndonjëherë me komunën e Podujevës, i cili ka vlerën e 2 milionerëve dhe të cilat pritet të investohen gjatë mandatit, gjatë 2 viteve të para dhe tek vitin e tretë ky investim do të fillojë funksionimin. Investimi do të jetë ndërtimi i një fabrike për prodhimin e produkteve të qumshtit dhe jogurtave me fruta, për veçanti e kësaj fabrike do të jetë prodhimi i akullorëve dhe për të cilën sipas investitorit ky treg vetë është siguruar në momentin që do të fillojmë prodhimi i tyre. Në këtë fabrikë është paraport të punësuan rreth 1400 punëtorë në vitin e tretë të qeverisjes, më mirë themi vitin e parë timin, në vitin e parë të fabrikës, punës fabrikës, dhe në vitin e dytë të punësimit të punës së kësaj fabrike do të jenë plus 300 punëtorë. Faleminderit, zoti Butera. Faleminderit. Subvencionet janë ndarë njerëzve partijak dhe që nuk kanë pas asnjë tokë të punuar. Shpesh subvencionet edhe
si që din qytetari i komunës tonë, mjedra janë ndarë mjedra të smura, cilat nuk janë bërë analiza laboratorike dhe sot fermerët kultivues të kësaj kulture janë të pasë shumë të lashë. Vlera e grandeve dhe shpesh edhe subvencione ka qenë shumë e vogël dhe shumë simbolike sa që s'kanë mujtë bëjt kur farë pune me të me krye. Tani ka qenë një sistem ose një proces i eger i privatizimit dhe tash edhe në komunën tonë ka mbet një potencial i zhvillimit ekonomik gati thujse në komunën edhe tonën zhvillimi ekonomik ka mbet tek toka bujqësore. Ne kemi menuar që të rritem subvencionet në bujqësi, blegtori dhe bletari, këshilla profesionale për bujqet në teren, të japëm jo prej zyrës, do të ketë grande për ngritjen e serave dhe do të përkrahen fermerët për ngritjen e sera me sipërfaqe prej 5 ari në serë, komuna do të përkrah 50% të vlerës në një serë. Ky projekt është projekt mandatar dhe do të kushtoj përafërsisht 400.000 euro. Do të përkrahen 200 fermerë me sistemin e ujitjes me sipërfaqe prej 50 ari. Ky projekt do të zhvillohet gjatë 4 vite dhe do të ketë kushtoj 200.000 euro. Do të ndihmohen edhe 100 familje në gjendje jo të mirë ekonomike me një serë, me një sipërfaqe 2 ari dhe ngrit. Faleminderit zoti Botera, përfundoi koha juaj, është radha juaj zoti Hyseni. Faleminderit. Podujeva ka kushte dhe ka klim për çka vërtet i bëhen edhe studime për zhvillimin e kulturave bujqësore. Unë në mandatin tim do të rris subvencionimin në gjitha këto kultura, qoftë mjedra, arania, arra, lejthia dhe kulturat të ndryshme që vërtet ka të rull një jashtëzakonisht më të mirin se gjitha vendet, do të bëj, ndërsa të mjedra, do të kemi një kujdes të veçantë për një arsye se në komunën tonë ka 1170 hektar të regjistruar të mjedrës, për shkak që popullsia e rajonit tonë ka torna shumë nga ata, do të kërkoj kjo nuk është çështje e vendit komunale, kryetarit komunës, po do të kërkoj që mjedra në llap të trajtohet njësaj çush trajtohet rrushin në Rahavec, për një arsye dyfishohet subvencioni nga ana e qeverisë dhe në këtë aspekt do të jam pjesë e qytetarëve atje, do të mundohem së bashku me nivelin qendror, që gjej mundësi që për mjedër blejnë fermerët frigorifer, do të mbështes blegtorët në zhvillimin e kapacitetit zgjidhjen e krerëve dhe do të vazhdoj në mbështetjen e blegtarëve, të cila është një çështje shumë e rëndësishme dhe e mirë për komunën tonë. Faleminderit zoti Hyseni, zoti Veliu. Spori duhet të them që shumat që po përmenden këtu, po përmenden sa me mush një par minutazhe, sepse buxheti i komunës dihet, buxheti i komunës nuk i përballon ato shuma që po flitën. Ne do të vazhdojmë me përkrahjen e bujqeve dhe fermerëve, sikurse kemi bërë deri tash. Me një përkrahje të jashtëzakonshme ne kemi arritur me i bëma tepër se 1000 hektar me mjedër, do ta përkrahim bletarin, do ta bëjmë edhe brendin ton mjalti i llapit, sikurse kemi brendin ton mjedra e llapit, do t'i përkrahim edhe fermerët tjerë, sepse komuna e Podujevës i ka studimet e kryera për çka është e përshtatshme, për cilat kultura që këta nuk e kanë iden, kështu që ne do t'i përkrahim ato kultura sepse janë bë mostrat e tokës, janë bë analizat edhe e dim saktësisht çka përballon, e kemi strategjinë e zhvillimit ekonomik lokal për secilin lokalitet, cila kulturë i përgjigjet dhe ne do ta mbështesim bujkun fermerin ton në këtë aspekt, për sa i takon subvencionimit të mjedrës, këta e kanë pas ministrin, nuk e kanë bo, kërkesa ime ka qenë shumë herët që mjedra në llap të përkrahet sikur përkrahet rrushi, po ajo nuk o bo në qeverin, në ministrin e këtij që po e përmend tash. Do t'i përkrahim edhe kultura tjera, drellza, moni, qershiza, sepse vendi ynë është i përshtatshëm për këto kultura, lejthia veç ka filluar me hy, arra po ashtu, po ka në komunën tonë edhe shafran që kanë filluar me kultivue njerëzit në 10 hektar që janë në krejt Kosovën, katër janë në Podujevë dhe kultura tjera, sepse përkraja e jonë ka qenë e jashtëzakonshme. Ta respektojmë kohën kur përfundon. Jo, unë kam një pyetje sepse u ngrit një çështje se subvencionet e bujqësisë janë ndarë në baza partijake. Ngriti zoti Botera dhe zoti Hyseni. Nuk qëndron. Listat e përfituesve në komunën e Podujevës janë listat të hapura
publike. Le të vinë këta, le të vërtetojnë që bëhen në baza partijake, unë jam i gatshëm me marrë përgjegjësi. Në ndarjen e fundit që e kom bërë për centrifuga, për mjalt, e ka marrë një përkras i këtij që është evidente, shihet me foto, e ati, po normal, se unë jam interesuar, kur po më akuzoni. Kështu që ato janë publike. Ka projekt që kanë përfituar gjithë ata që kanë bërë kërkesë. Nuk është e mundshme gjithë ata që bëjnë kërkesë me qenë në subjekti politik. Kështu që nuk është mirë me akuzuar. Ata që kanë marrë këtë gronde janë qytetarë të llapit, për mua nuk është shumë problem kjo kush i ka marrë, sa është problem mënyra se si janë dhënë grondet. Mjetet financiare të buxhetit të Kosovës janë nda në mënyrë për më shpenzue e jo për me krijuar kushtet riprodhuese. Duke dhënë gronde për një orë e gjys, ai nuk ka mundësi me bë konkurrent në tregun e Kosovës. Për ata na jemi të bindur që grondet edhe investimet kapitale janë të mjaftueshme për me pas mundësi komuna e Podujevës me sigurue zarzavatet, me sigurue bukën, me sigurue mishin, me sigurue mjaltin, me sigurue pemë e perime, mjaftueshme për qytetarët e komunës Podujevës, po të njëjtën kohë me kriju kushte për tregun e jashtë. Nëse grondet jipen në mënyrë të organizuar dhe drejtuar ose të udhëzuar prej institucioneve komunale që duhet me angazhuar ekspertë në komunë. Për këtë qeverisë me unë them që qeveria dhe ministri i bujqësisë kur ka posë Zgjedhjet zavans ministrin kanë bërë shumë për bujqësinë atje, mirë po mendoj se komuna tendoret e subvencione ka pos anime partijake. Unë s'deshta me përmend, por është edhe në legj që duhet më monitorue se kuj pjep dhe ku po shkon ajo. Ne kem raste kur ato janë shfrytzuar edhe për destinacione tjera, apo kem raste kur tash Zgjedhjet kanë nda tash sistemi për ujitje ku ju ka dhënë njerëzve që s'kan histok fare. Në rast konkret, duhet m'ia thonë Zgjedhjet ato ku ka mojt ne të bëjmë në revuq që ati ja ka dhonë dhe s'ko hec, dhe ma në shqështë e një mirë ata. Se kam... A është që të vëlliu? Subvencionet të ne jepen në bazë të shpalljes publike, konkursit publik, edhe në bazë të kushteve që përcaktohen. Nuk do me thonë me qenë pronar i tokës me marë subvencion. Mjafton me pruni dëshmi sa i ka marë tokë me qira për të punuar edhe mund të merë një subvencion. Po duhet të ketë afatin e kërkuar në bazë të kërkesave. Monitorimi. Ato jepen në bazë të rregullores që është aprovuar në kuvendin e komunës prej gjitha subjekteve politike dhe në bazë asaj rregullorie një komision mbledhet edhe vendos në bazë të kritereve që s'do të kjo. Është e para pajtome me Fatmirin, po nuk është na gjithë qytetarët i shohim barabar në komunën tonë. Po, pikërisht që që tha Dini, nuk guxojmë i dhënë qytetarëve të cilët nuk janë bujq të zellshëm edhe nuk e punojnë tokën, po janë në mbi baza partijake. Ka ndodhur që janë shit. Kemi fakte që është e kundërta. Po flasën që sa tha një Dini. Unë juve po ju pyes, sepse ky tha që kanë marrë grante edhe për krasit tuaj. Edhe një që ngriti agimi ne vetëm po shpjegojmë se kur flasëm me shifra edhe të llogaritën e mirë. Buxheti i komunës është shpenzime kapitale për një vit gati 6 milion e gjys. Herë 4 vite bojnë 26 milion. Totali krejt kalkulime që i kemi bë është 26 milion. Do thot nuk qëndron ajo që po thot se këta veç japin shifra. Nuk japim shifra na dina me kalkulu mirë. Mirë, faleminderit. Kemi pasur edhe shumë çështje për të diskutuar, po kemi kalu kohën shumë me polemika. Dua në minutën e fundit të më tregoni se çfarë do bëni me klubet sportive të Llapit, sidomos klubin futbollistik Llapit që ka pas suksese, i dim të gjithë për to, dhe pse duhet votuar juve jo kundër kandidatët tuaj. Nisim me ju, zoti Veliu, kësaj radhe. 1 minutë kohë keni. Klubet në përgjithësi, komuna e Podujevës do të vazhdojë të përkrahë, sikurse i ka përkrahë deri tash, me përjashtim të klubit të Llapit, sepse klubi Llapi është i privatizuar, është klub që i ka plotësuar kriteret e UEFA-s dhe është një prej 4 klubeve që e ka certifikatën edhe e pranimit ndërkombëtar, kështu që ne nuk kemi punë me Llapin, ne jemi fansa të Llapit, tifoza të Llapit dhe më mirë që Llapi në sezonin e kaluar e ka marrë vendin e dytë në Super League dhe ka shkuar në finale të Kupës së Kosovës. Prandaj do ta ketë
për krajën time, si tifoz, si shikues, forca Llapi, këtë vit pres që Llapi tjetë kampion i Kosovës në futbol. Pse duhet ju të vazhdojnë tjeri kryetar komune? Unë duhet të vazhdoj sepse kam shumë projekte ende për të realizu, projekte të mëdha, sikurse është zgjerimi i rrugës nacionale, sepse është një projekt që e kam inicue edhe me insistimin tim ka vazhdu, po për këtë arsye, sepse kam shumë projekte, do të bëj sheshin e qytetit, përfundoj koha. Edhe kam përvojën e duhur, edhe i ftoj edhe këta që të më votojnë se shansë nuk kanë, të më votojnë me 22-in, edhe kundër kandidatë e mi. Zoti Sedi, një minutë kohë. Veç duhet të tregoj zotit Veliv që kur u bë studimi fizibilitetit për rrugën magjistrale zgjerimin Llapit, kam qenë në qeveri dhe ato ka bo Hashim Thaçi. Dhe na kem dokument për këto, kem dokument. Herën tjetër ja nuk është e vërtet. Garantoj që ja sjell. Çështja tjetër që mendoj se do t'i përkroj gjithë ato. Ne kem klube që janë shue në Llap. Përpos Llapit kem handballin, kem nuk ka klube të shuara në Llap. Janë sekonda të zotë të lutem, po. Kem çështje që vërtet klubet sporti nuk u ndihmua asgjë në Llap. Këtë aspekt u do të vazhdoj të mbështes gjithë sportistat, unë e di kanë qenë krenaria e Podujevës dhe më të zhvillon. Pse duhet juve t'ju votojnë qytetarët llapian? Jo këta të tjerët. Do të më votojnë qytetarët llapian sepse atë që e them edhe realizoj dhe e them me sinceritetin më të madh që do të punoj për ndryshimin e Llapit pa dallim. Pa dallim partije dhe pa dallim edhe zotin Velim do ta ftoj për bashkëpunim për me zhvilluar Llapin. Zoti Umolli. Se përket sportit, sportin komunën e Podujevës nuk është nivelin edhe në përkujdesin e komunës ashtu siç duhet. Ne do të bëjmë përpjekje që në rand parë ta ndërtojmë ligën e Llapit, me qëllim që përmes ligës Llapit krijohen kuadra ose sportistë të ri, të cilët kanë me fuqizue edhe ekipet profesionale në mënyrë të garantuar që me pas sportist llapian. Mos me pas nevojë me ble sportist për botës për me harxhu buxhetin e komunës ose buxhetin e klubit për me ardhmë na mësu dikush prej kujdo vani, për arsye se sportistët tonë, sikur Vokri ose sportistë cilët janë dëshmuar në botë, unë jam i bindur që ajo shkollë ka mundësi mu përhap, nëse ndërtohet një ligë. Pse duhet votuar juve, jo të tjerët? Unë jam i bindur se i takoj gjeneratës që është krijuese, edhe atëherë kur tjerët s'kan besuar që ka mundësi më ndërtuar diçka, ne kem besuar dhe kem arrit. Faleminderit, zoti Botera. Potenciali më i madh që është në komunën tonë është rinia. Rinia e cila merret me sport, një rinie e shkolluar, e cila besoj që do ta luajë rolin kryesor në qeverisën time gjatë këtij mandati. Qytetarët e komunës tonë nuk e kanë luksin dhe rahatin për me votue edhe me qëndruar në qeveri ma klani Agim Veliut, i cili vetëm me derivate i ka shpenzimet e 50.000 euro. Ne si qeveri me këto 50.000 euro do t'i ndërtojmë 4 shtëpi për familjet me nevojë. Prandaj, ne do t'jem qeverisje që do të bëjmë koalicion me qytetarin, do të qeverisëm me qytetarin, do t'jem llogarisë. Pse juve zoti Botera jo të tjerët, personalisht, si individ? Për shkak se unë jam njeri i dëshmuar dhe jam njeri me duart pastërta. Krimi nuk luftohet me njerëz të kriminalizuar. Faleminderit. Është koha juaj, zoti Mari. Njerë premtoj klubit futbollistik Llapi një autobus cili do të ketë i personalizuar me logon e klubit futbollistik Llapi. Po ashtu befasohem, gjithë e dimi edhe jemi dëshmitar ku në vitin 2002, nëse s'gaboj në të më përmisojnë, klubi futbollistik Besiana ka fituar titullin kampionit të futboll të Kosovës. Dhe befasohem, si thot kryetari, nuk është shuar asnjë klub, kur e kemi këtë fakt. Pastaj klubi futbollistik Hysi. Po ashtu kemi shkollën e futbollit Lirdoni, e cila ka arritur shumë suksese ndërkombëtare me grup moshat U19, ku ka qenë një turnir ndërkombëtar dhe ka zërë vend në tretë dhe kur janë kthyer në Kosovë as ka pasur ndonjë mbështetje për ta, të cilët madje nuk kanë mundur të më shfrytëzu fushën e klubit futbollistik Llapi, e cila nuk është vetëm e klubit futbollistik Llapi, sepse është çështje, s'është pronë private dhe u dashur me dashur. Pse juve jo të tjerët? Pse? Po, sepse kemi duart të pastra, do të punojmë për mirëqenien e qytetarit pa dallime partijake. Faleminderit shumë, unë e kisha ndërmend ta mbyll këtu debatin, por e apostrofuat zoti Veliu, përgjigjem në apostrofimin që morët.
Gjitha shpenzimet e komunës janë të paraqitura në pasqyrat financiare, ato mund të nxirren, janë për publikun, kështu që këto që po fliten janë totalisht të pavërteta. Okej, e përfunduam me kaq debatin, faleminderit çeshit. Shikues nderuar, ky ishte debati për komunën e Podujevës. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.